Mirë, tani do të shkojmë në njërin prej pjesëve më të prekura me COVID-19 në vendin tonë, në Malishev. Atje, për fat të keq, ky virus, të themi, ka paralizuar shumë çka dhe ka ndikuar drejt për drejt në jetën e qytetarve, e ndoshta me më shumë theks, unë do doja të ndaleshim tek sportistët. Sot do të realizojmë një bisedë me disa sportiste nga komuna Malishevës, ato janë antarët të klubit të futbolit Shqiponia, të cilat, ndonë se po balafaqohen me një situatë të tilë, kanë vendosur që të mos dërzohen dhe të mos lejojnë që këto ditë, sa që ndrojnë të mbyllura në shtëpi, të humbin vëmendjen nga çaqe që ato kanë pasur gjatë këtij kampionati. Do të flasim me Anita Krasniqin, që është trajnere e klubit, dhe me Halime dhe Edisona Krasniqit, të cilat janë futbolliste, e të cilat edhe në kushte karantine janë duke dhënë maksimumin e tyre që të jenë të përgatitura që më njëherë sa të kaloj kjo e keqë, po i themi, ato të jenë të gatshme që dalin përsëri në fushë. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, vajza, përderisa trajnerja do të na flas, ju do të dëgjoni. Më pas trajnerja do të na dëgjoj neve, në rregull? Në rregull. Mirë. Në rregull. Anita, po filloj me juve. Fillimisht do doja të flasim pak për atë se sa kjo pandemi, ky virus ka prekur klubin të cilin ju jeni trajnere, vajzat, familjet të tyre në kuptimin që vërtet ka pas një efekt negativ në jetën e secilit prej nesh, por kur jeton në një qytet që është pjesë e karantinës, është e bllokuar çdo gjë, kam bindjen që gjërat bëhen edhe më të vështira, apo jo? Po, ashtu është, Dona, është jashtëzakonisht vështirë, e gjithë vendi është i kapur nga pandemia, sidomos komuna Malishevës. Është vështirë, sidomos edhe për sportistët dhe klubet sportive që janë të izoluar, pasi që jemi mësu me aktivitetet ditore si dhe servite, si dhe që tjetë po mundomi që të gjenë një mënyrë që të mos jemi pasir gjatë ditës, por të jemi aktiv në aktivitetet dhe shkime ndryshme. Unë e thash në fillim të emisioni që ju keni krijuar disa grupe virtuale në të cilat jepni këshilla, jepni sugjerime se çfar vajza do duhet të bënin dhe më pas ato realizojnë video, u adërgojnë që ju të bindeni se vërtet janë kryer detyrat ose obligimet që kanë qenë për ditë të caktuar. Unë po besoj që regjia do të ketë mundësi që ko pas kohë të transmitoj edhe një video të këtyre ushtrimeve të vajzave. Anita? Po, ka qenë e vështirë pasi që ka dalen dhe thoi servitja e fushë dhe ajo në shtëpe. Gjakëm e dhije që në servitje në fushë lejtarët monitorohen me letë, shikohet e sëria servitjeve dhe në shumë me letë se sa në shtëpe. Si të qoftë stafin, ka marrë iniciativë qyshën në selen, kur janë dy fushat e futbolit që përshka të pandemise, që kemi marrë një vendim që ti bënd një program servitor që i përshtatët edhe vajzat në shtëpi. Me ta kanë qenë dakord edhe vajzat që të vazhdojnë me aktivitetet fizik në shtëpi. Qëllimi i këtij aktiviteti ka qenë që lojtarët të ruajnë formën fizike dhe të jenë aktiv gjatë gjithë kohës. Të kuptoj. Dhe vajzat, si e kanë prit këtë nismë të klubit? Jam e bindur që keni qenë që gjitha po kundrejt kësaj kërkese që keni pasur nga trajnerja dhe antarët e tjerë. Apo ju Halime dhe Edisona? Përshëndetje, edhe pse jemi komuna më e prekur, ne edhe pse i kemi parafërsisht një muj, që i kemi ndalë shërbimet tona, për fatë mirë, unë kam qikën e migjes, Edisona Krasniqi, dhe së bashku po shërbitemi. Ne këto shërbite i bëjmë në shtëpinë, edhe pse nuk jemi as pak dakord, por do të qëndrojmë derisa të hiqet kjo pandemi e koronavirusit, edhe shpresoj të të bëjnë mirën e të gjithë botën, dhe këto shërbime që i bëjmë, ne i dërgojmë në grupin tonë që i kemi, bashkë me kryetorin tonë të klubit, Donald Krasniqi, dhe munduemi të jemi sa më aktiv. Dhe bëni mirë që jeni aktiv, sepse kjo situatë do të kaloj shumë shpejt dhe ju do të dilni përsëri në fush për të luajtur futbol, për bërë atë që ju dani më shumë. Po më thuni, sa po e keni të vështirë që prej një fushë të madhe të ushtrani në oboret e juaja të vogla, sepse jemi në kohë pandemie dhe kontakti me njerëz të tjerë, me njerëz që nuk janë pjesë e familjes, është i ndaluar në mënyrë që të parandalojnë përhapjen e më tepër të virusit. Ate, filoni njëra, më pas vazhdo në tjetra. Okej. Unë sa do pak e vështirë, në basi që
nuk mund të dalim të vrapojmë. Dhe nuk jemi, dhe mund të bëjmë vetëm ushtrime ashtë vogla, s'mund të ushtrojmë atë shumë, s'a kemi dashur. Është shumë e vështirë sepse nuk i kemi shoqet e tona që na ndihmojnë të jemi so më aktive. Edhe për një fushat e mollë të kalujmë këtu në shtëpinë tonë të bëjmë këtu aktivitete, është shumë e vështirë sepse fusha është një vend ku është shumë i lirë për të bërë një aktivitetet sportive dhe të mbojmë formën tonë që kemi. Kështu që ne po munduemi t'ja dolim sa më mirë, edhe pse jemi të mbyllura këtu në karantinë, tash një muaj, jemi mirë me formën fizike kështu. Dhe pikrisht e kjo po du të mbes, Anita, tek formas fizike lojtareve, pasit këtë përfunduar gjithë kjo. Jam e bindur që kjo situatë në cilën jemi do të ketë efekt edhe në lojën që do të bëhet, unë uraj shumë shpejt. Po, ashtu Dona, shpesoj që të faktin po mundomi që të bëjmë, të taruen aktivitetin fizike, të bëjmë aktivitet fizike në shtëpi, edhe të mos akitakim të vështirë do të të këtimin në push pas kalimit e pandemis, po shpesoj që ka me ka një sukses në këtë program që paralizohet. Dhe në këtë situatë në cilën jemi, cila ka qenë sfida më e madhe për ty si trajnere një klubi të vajzave që luajnë futbol? Është një sfidë jashtëzakonisht e madhe për arsye se nuk kanë qenë vetë futbolliste dhe kanë kaluar në sfida jashtëzakonisht kështira, pasi që futbolli nuk ka qenë shumë i zhvilluar atëherë dhe tash po bëhet një progres jashtëzakonisht i madh në futbollin e femrave në Kosovë. Unë me gjithë dijen që kom pas, me gjithë eksperiencën që kom pas si trajnere, jam këty në Malisheve dhe kom nduna me jatë kontributin tem edhe me nxerë talente cilat do të kenë suksesin talë më një vetëm në Kosovë, por edhe në arenën ndërkombëtare. Urojmë vërtet të jetë ashtu. Halime dhe Edisona, më tregoni, apo luni ju ma mirë se djemë të lagjës futbol, kur të luni futbol në kohrat të tjera, jo në këto në cilin jemi? A jeri më të mira se djemë? Po, sepse ne ushtruemi shumë mirë bashkë me trajnerën, e cëra u nga le vetë, na tregojnë shumë stërvitjet e mira, tash ne i kemi shumë vite që luajnë për klubin KF Shqiponia dhe luajnë pakës me mirë se djenë të lojës. Edhe unë i gëzona shumë këti fakti, sepse besoj që se cili prej nesh që fokusohemi në një fushë caktuar edhe japi maksimumin tonë, dim të bëhemi më të mirët. Tregoni, kur keni vendos me lujtë futbol, që kanë mendu familja, që kanë mendu shoqëria, miqtë, mikesha që keni? Kur ka vendos për të luaj futbol, familja gjithmonë kanë qenë, më kanë bështetur, gjithë kundë kur kam thënë, më kanë bështetur, vetëm nëse unë e dëshiroj atë, ata kanë thënë gjithmonë po, vetëm a dua unë. Dhe për këta gjithë kur kam thënë se dua të luaj me të përhime një klub të femra, ata kanë thënë vetëm a je e lumë të ratë të ti, se gjithë gjithë dhe të bëjmë. Normalisht prendit njeve nga kanë përkro, sepse një e duam shumë sportin, dhe luajmë shumë, në kanë të nga dëshirani që të luani në të ardhmen për këtë klub KF Shqiponia, dhe ne kemi qenë dhe kërët me qenë që nga përqenë të sporte. Të kuptaj. Anita, po flasim për disa vite të këti klubi e përmendit që ke bërë, të themi një gjë shumë të madhe që ke vendosur që ti përkushtash gjithë djenin, talentin të në fushën e futbolit këti klubi, ndonë se nga një qytetës e vogël e Kosovës. Mi intereson të di për suksese që keni pasur si klubi vajzave në futbol? Po, faktikisht ne kemi formu klubin që një dhe të gjyë. Klubi ta është garanë në ligjën e parë të futbolit e femrën të Kosovës në grupëmushën U16. Sezonin e parë ka qenë vetëm si linje dhe vetëm kanë qenë lejtarët paka shumë e të njoftune me si linje dhe me futbolin dhe ka pas shumë pak një ri dhe nuk kemi arritë me përmbush suksesin që nga ka nevojit. Por tash kemi fillu dhe kemi marrë vetën shumë mirë dhe edhe po shpesëm që kemi me pas sukses. Nuk mungon motivimi edhe nga vajzat cilat e po tregojnë që kanë talent edhe kanë potencial që me pas sukses në talë në arenën edhe në Kosovë edhe atë në shumë talë. Unë ura
duroj vërtet të ngjaj ashtu shumë shpejt, po sa të kaloj pandemia, unë me shumë dëshirë do t'i vizitojmë vajzat për t'i parë në fush sa të zojat janë, e pse jo për të bërë ndonjë meç me djemë të lagjes, me ju të regu kush di me lu më mirë futbol. Anita, unë mundova që di ikim situatës në cilën jemi, por prapë se prapë nuk mund të më spyes, sa është duke u respektuar, ose më mirë të temi sa janë duke u respektuar rregullat që ka vënë shteti Kosovës kundrejt Malisheves, nga qytetarët, po ju bëj këtë pyetje, sepse ju jetoni dhe veproni atje, po flasim për raste të reja, për një numër të madh të prekurve nga COVID-19, po thuhet që nga dita në ditë do të ketë edhe raste të tjera, sa po ju bindën qytetarëve të Malisheves kërkesave të shtetit që të qëndrojnë të vetë izoluar në shtëpi, sepse kohëve të fundit kemi dëgjuar lajme që njerëzit janë revoltuar me situatën në cilën janë dhe deshën apo jo po dalin nga shtëpitë e tyre dhe nuk po respektojnë asa duhet rregullat. Po, Dona, është jashtëzakonisht një gjendje e vështirë në komunën e Malisheves, ka shumë prekon me COVID-19 dhe po bëhet edhe një punë jashtëzakonisht e madhe edhe nga komuna Malisheve që të paktën qytetarë të jenë të rrinë në shtëpi, të mbajnë pasetime dhe të mos kemë kontakt shumë me antarë tjere dhe me qytetarë tjere. Kjo e të ri po hetë dhe është bërja zakonisht progresi që janë vedisu qytetarë të komunës Malisheves dhe për respektojnë regullat cilat i ka vu edhe Ministria e Shëndetësisë në Prishtinë. Kështu që po mendoj që gjithçka ka me kalu shumë shpejt dhe kemi një ty normalitetit. Urojmë vërtet e jetë ashtu. Halimja dhe Edisona, qëfar do të përësisin gjitha shoqet dhe shokët që kanë jo vetëm në komunën e Malisheves, por edhe në vendet tjera të Kosovës në këtë lidit të drejt për drejt për njësot? Dhe përësisim që të janë gjithmonë aktiv, edhe në pasi është marrë kësi të otë, shpesim që të kaloj sa më parë, që në muajnë tjetër të këthejmë normalitetës si shkem qedhe të shihemi me shoqet tona, por masi u bë kështu, do i themi se të bëjnë ushrime ashtu si që kemë bërë, të mbajnë aktivitetin dhe gjitha gjë tjetër. Po? Unë do t'i u thënë respektani këshillat e shëndetësisë, sepse kjo është për të mirën tonë dhe të kaloj sa më shumë kjo pandemi e koronavirusit. Unë ju falenderoj për zemërsisht për kohën që keni gjetë sot për ne, mbi gjitha, uroj që të vazhdoni të keni vullnetin që kemi parë në video që na janë dërguar nga kryetari i klubit, vazhdoni të jeni aktive, porosit një misht, shokët, shoqët që qëndrojnë në shtëpi, të mbajmë distancë këtë kohë, dhe sa po të përfundoj gjithë kjo pandemi, do të takohemi, e pse jo, do shta do të bëjmë edhe ndonjë meç në futbol. Pa tjetër e do në dhe një përshëndes dhe falenderoj për kohën që keni gjetë për në mëllë në intervjistët. Ishte knaci. Vajza, deshë të thoni diqka? Falimderi, gjitha shumë. Mirë. Falimderi shumë. Falimderi shumë juve.